janë kaq larg asaj që po ndodh sot me familjet, me biznesin, me ekonomin, me konsumin, janë çdo gjë përveç se asaj që duhet flasin sot deputetët e Parlamentit të Shqipërisë. Dëgjova dhe ministren e financave që në fakt unë kur kam hyrë në parlament se kam pasur kurrë zakon që të ofendoj dikën, po ministra me një arrogancë të jashtëzakonshme sa herë që flet më ofendon. Javën e kaluar unë fola për stagflacionin, ashtu siç kam folur që në shtator, ashtu siç fola dhe në dhjetor, siç fola dhe në janar. Doli ministra këtu dhe më tha, "Ke mësuar ca gjëra në shkollë?" Ti tha, "Edhe vjen ai thua këtu sikur çana thua." Po në shkollë mësohen, tash në rrugë si mësojmë këto gjëra. Dje doli raporti i Bankës Botërore, të cilën patë mundësi që ta lexojmë gjithë besoj të majtë të djathtë, që flet për një situatë stagflacioni, sepse kemi një inflacion të lartë, por kemi një ulje, një rritje ekonomike të ulët, që por i shikohet në rënje gjithmonë, çdo ditë më shumë, edhe dje raporti i fundit të Bankës Botërore e pa përsëri në rënje. Çfarë po ndodh sot me ekonominë shqiptare? Një rritje jashtëzakonshme çmimeve. Instati vet i qeverisë thotë që vetëm brenda grupit të vajra, yndyrë, ushqime, çmimet janë rritur me 30%, 29.1%. Buka, drithra 18.6%, qumshi, djathi, veza 18.4%, reçeli, mjalti, çokolata, ëmbëlsira, këto janë luks pasaj për shqiptarët, 15%. Kjo është situata e rritjes së çmimeve sot. Kjo është situata që po përjeton sot ekonomia, dhe qeshia mbitort është çmimi i karburantit. Sot, qytetarët shqiptar paguajnë 258 lek për liter. Që në vitin 2014, kur u diskutua paketa e parë fiskale, kanë propozuar për taksën e qarkullimit që mos të ndodhnin dy rritjet e një pasnjëshme. Sot, taksa e qarkullimit ka 60% të çmimit. Taksa ka 60% të çmimit në pjesë të cilët i merret konsumatorit. 60% e llogaritur, çdo taksë llogaritur. Krahasuar me gjithë vendet e rajonit është 2 herë më lart. Sot kemi një bord, dhe meqense po diskutojmë për bordet dhe për institucionet ndërkombëtare, të cilin vet FMN-ja sugjeron që qeveria shqiptare në vend që të përdor bordet për të kontrolluar çmimet, ato të zëvendësohen me baza mbështetëse të orientuara ndaj të varëve dhe shtresave të ekspozuara me qëllim mbrojtjen e tyre nga rritja e çmimeve. A e dini çfarë ndodh sot me familjet shqiptare? Për këtë duhet flasim. A të shkoj sot dikush t'i kuptoj, t'i pyesi se sa është rritur kosto i jetesës në Shqipëri si rezultat i rritjes së çmimeve, si rezultat i rritjes së çmimit të karburantit. Jam e sigurt do dalin të gjithë këtu pas, ashtu siç ndodhi edhe përpara, tre krizat jashtëzakonshme e prekën Shqipërinë. Tërmeti, Covidi dhe tani lufta në Ukrainë. Lideri mori masa të cilat e ndihmuan ekonominë të dalë nga kriza. Jo, nuk është e vërtetë. Qeveria shqiptare, si pas logaritjeve, ka paketën më të ullët të ndimës, 0,3% e produktit të brëndshëm bruto. Maqedonia e Veriut, paketën më të madhe antikriz, 3,6% e produktit brëndshëm bruto, kjo e ndarë si me përjashtime nga taksa, ashtu edhe me subvencione. Kjo është situata sot. Paketa me ullët në mbështetje të qytetarve, një rritje e jashtëzakonshme çmimesh, 30% thot instati, e sigurt që mund t'je dy herë më e lartë se kaq tek familjet e varfra, për ato që kuptojnë ekonomi, se kjo është Economics 101, besoj e din ato që na e tregoj ne her pas here, dy herë.